Për këtë recetë, të gjithë përbërësit, unë do i bëjnë rinde, ashtu do delë me i mirë buriku. Të parën do e marë sucukun dhe do e bëjnë rinde. Njëjtë edhe salamën e fulles do e bëjnë në rinde. Për shkaval, unë përpërdori gauda, për mundën të përdorni, qëfar të dëshironi. Gjithsej, për një tepsi burek, do ju nevojitet 125 gram kashkaval. Për lyerën e burekut, në nevojitet një gotë e qajit, ose 110 ml uj, dhe një gotë e qajit, 110 ml me vaj. Si dhe 500 gram peta të gatshme për baklava dhe për burek. Vazhdojmë tani me pregaditjen e pica burekut. Këtu kam 125 gram gauda kashkaval, 150 gram këpurdha të bërë në copëza të vogla, 100 gram sucuk, si dhe 200 gram salam pule, por ju mund të bëni mbushen, gjithmonë si pas dëshirës se juaj. Në 150 gram ketchup, do shtoj një lukë të gjelës origano. Dhe dy petë do i marim, do i bëjmë një mbi një. Tani petët, do i bëjmë me përzierja e ujit me vaj. Dhe e kthejmë në dysh për së gjati. Për sëri, do e lyem me përzierje e ujit me vaj. Kujdes, mos ta lagim shumë. Tani do e lyem me ketchupin e pregaditur. Do e hapim me lumë mirë mbi tërë petën. Pra kjo është ajo që doja jep aromën dhe shijen e picës. Mbi se cilën, do fillojmë që të shtrojmë. Të pare, kashkavallin, salamën, pra këto që unë po i përdori, ju si që thash gjithmonë mund të shtoni gjithë shka që ju dëshironi. Tani do e lakojmë pak kështu, do i shtypim të gjithë përvërsit mirë, dhe vetëm do e mbështjelim petën deri në fund. Dhe kështu do fitojmë burek. Mostroj edhe një, pra ju duhen 2 petë. Do i lyem me vaj. Me vaj dhe me ush. Të një do e dajnë në dysh për së gjati. Për sëri, do e lyem me përzierjen e ujt me vaj. Por kujtis, mos ta zbusim shumë. Parën, do shtoj ketchupin e pregaditur me origano. Një do hedhë të parën, pak kashkaval, salam pule, kurdha, dhe sucuk të bërë në rinde. Lakojmë, pra pak kështu, dhe i shtypim rinda, dhe vetëm rotullojmë deri në fond. Tani do rindisim në një tepsi përpjekje, ku do shtroj letër përpjekje. Vazhdojmë i pregadisim të gjitha në të njëjtën mënyrë. Tani për mbi, do i lyem për sëri me yndyrën dhe me ujë. Tani përmbi do i lyem edhe një herë me një vezë, të cilën do e tresim mirë për para se t'i lyem burekun. Mbi se cilin burek do vendojmë nga pak nga veza e përzier. Tani burekun e pregaditur do e fusim në furt të nxeht 200 gradë, do e pjekim për 20 deri në 25 minuta.